Gjatë një viti pandemi, tregëtarët e fruta perimeve kanë qëndër më të prekurit. Nga tregu i uzinës Dinamo, ata thonë se duke e krahasuar me vitet e tjera, ka rreth 50% më pak blerje. Unë që tregtoj fruta perime tash 26 vjet, pra bilancin e kom po pas 26 vjetë ka qenë një rënje 50% ose drastike. Kjo vjen nga kushtet e vështira ekonomike që po kalon vendi. Në Shqipëri ka ngel mbi 60-70 vjeçar. Pra rini nuk ka, punë nuk ka. Pra janë vetëm njerëzit që janë të punësuar në administrat dhe plesht. Këta mbaren nga plesht, mbaren nga pensioni dhe administrata nga rroga. Atëherë normal që ka pas edhe të kurrje blerje. Produktet më të shitura kanë qënë frutat e rekomanduara për forcim imuniteti. Më shumë nuk kanë portokale, e limone e ki. Në këtë situatë jenë insek. Produktet që kanë ndikuar direkt që janë rekomendu nga mjekësia, për shembull siç kanë qenë langjet që merren nga boronica që është, që vjen nga tropoja, është një frut që bëhet më i bishke dhe është shumë i kërkushëm dhe është shumë i lakmushëm për ata që kanë pandeminë. Është qepa e kuqe ose qepa e bardhë që përdoret për punë të tamtit ke prafysh, është edhe limoni që përdoret pas buke. Veç humbjes së blerësve, ata tregojnë edhe rrezikun e përditshëm me të cilin janë përballur dhe po kalojnë çdo ditë. Po ne me dhe rrezik, nëse ka shumë, blesu nuk i afroj apo shumë, i them mani distancë e ndajtë. Doni me blesë, hikni them, unë du distancë. Rrezikuar pra. Normal që jam ndjej rrezikuar, por kam vazhduar gjitha kushtet popullore. Domethënë kam vazhduar lëngjen e boronit, kam vazhduar langun e qeps, kam vazhduar langun e mollës. Duke krahasuar me marsin e vitit të kaluar, kur vendi ishte në izolim dhe tregjet mbusheshin nga qytetarët, shitësit shprehen se atëherë puna u shkonte më mirë. Atëherë ka qenë më mirë. Po më mirë se kishte, nuk ishte kjo, domethënë kursin tashin këtë kohë, kursin lehtë edhe nuk ka blerje.